Albin Kurti ka meritat e veta që Serbia nuk ta le me marrë frymë këtu hiç. Veriun ata ka çliru Albert Shabani. A shkoj që atje dhe që Albin Baba në veri, përpara ke mujtë me shkue. Dëgjo, unë s'e kom mohu kurrë edhe Jo, ka jo, qenë... pa. Veç po ta bëj një Po pyetje. sa të tham nismat më të mira që kena po kanë qenë nismat në në veri. Po tash ti nëse ti e mohon kontributin e atyre që kanë çliru të tash O, kërkush, kërkush nuk ka të... Edhe e lënë ti për shembull O, me çfarë Albert, po s'keni be me bu fushat me, me njerëz, sikur LDK-ja hin bo fushat, del bë Rugova, Rugova. Ju tjerë dini, Po jo nga merrni vota në krah Hashim Thaçit. Po ajo është partia e tina. Po jo, nuk ka parti e tina, nuk ka... Nesër mos më kon Albinin Vetëvendosja është partia Po e jo, Albinit. nesër mos më kon Albin Kurti bje sikur PSD-ja, o vllau jem. Albini është Tash ti kish holla se ne? Albin, Albini është shtylla. Keni I kuadro vetëvendosje. të reja nashta Jo, po? duhet që të fiten. Jo, së ngrini mo në të naltë. Sot a kena në Albinin. 50 herë shkosh në vota, 50 herë të bonat ko mja viqë në A do në më shkua apet në vjesht? Atë s'di. Edhe Ej, në ai- ai- 7%. Po, a e Edhe njihni? tjetë. A, a, po, a po të pëlqen një, një video që e ka shpërndo Gani Gesi që keni festu? Po, qëtë ti ato në... Hajde. Hajde. Nale, mjaft edhe regjia, faleminderit shumë. A po i thuash me çet me çet Gani Gesi e ka shpërndo këtë Po video. ka dalë ato, a dhe më më kallzu, kush ke që atë? Ha? A kenë shqiptore, qa kenë ata? Jo s'kem po e ka krahasu atë festën e juve me me këta. E, festën e atina, a bëdo më ta E pse krah? po të keshet vite? Po më keshet që kjo... A pi përngjon? Jo, Se o kon njoni jo, me jo. sahane me tenxhere Jo, që jo, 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 E? kjo nuk e përngjon. Pse? Kjo është, s'po di që më thonë, në nivelin shumë, shumë tullt e ka, e ka krahasu këtë farë par, e, festën tonë me që ata majmuna që i qiti atë. Ata A maj... pëlqen ty Albert? Unë s'di kush janë ata majmuna, Mu do kështë sharake. ajo është, s'po di që më thonë, ajo është një postim nivelit shumë, shumë tullt. Pse? Qysh e krahason një shqiptar me ata më gjep, me ata farë Ja mos i fyze me thonë. Okej, po. ke në rregull, me që ata farë, ajo është këqyre ta qova aty, e? Veç për, për, për më ta vërtetu që i përngjon, sonte e kom ftu se Jo, s'ka jo, mund- jo, ka da, Ha? nal, nal, Ha. nal, nal, nal. Qëre, unë e kom qu BMW-n atë, Po? të ponat i kom marrë. Ato turp, ju koft media, kosovore, unë e bjo tham, kosovore, qëto që i kena media në Kosovë, që këqyrin një njeri me aftësi të kufizune, me marrë pyetje, kjo është në çmim botëror. Pse ka kanë këshirë me marrë? Po i kanë marrë do që ato, një javë kom hjek për dore, kjo është një njeri me aftësi të kufizume, sikur s'ki drejt me marrë as ti sa drejt. Kush e ka marrë? A ka marrë të media. Tjetra. A mo, na e kena po, më falë fitim, na e kena po një Po, njeri ke në të rregull, festu me, me sahane, me O, tepsie. me kusi, unë jam që ki me kusi, unë ju mbërlo me këta LDK-s në Lipjan, ju kom thonë unë se ma bëj që kina më të rrëzu Leonin. Po? Para që ty në zgjedhje. Ha? Kina më të rrëzu Leonin, edhe ju kom thonë, unë jam Fitim Krasniqi që kom ja vrejt e neqen me 28 dhjetor midis sheshin në Prishtinë. Ha? Edhe e kom marrë një kusi, edhe ja kina rrejt e neqen. Do me thonë, kjo një fjallë e moqme, a ke po që thëshin të rrejt e neqen. Që ato konë qëllimi. Edhe me festu, dikush këcen, dikush luran, dikush ase... E ve- Veç edhe një diçka, e keni akuzu ju, se unë ja kom thonë në sy Albert Shabonin, e keni akuzu që i ka marrë ja, por e kështu shas i keni thonë kur ka dolë këni. Pse? Por e ka marrë, kjo është e vërtet. A që shtë, të kanë shpërbli gjinja, ka pos nevoj, unë e për vetjes, mua dhe mu më kanë ofrue, halal të koft, na keni mue, po qaj ke bu atë sene janë private tu, unë s'muna më thonë, valla Albert, ke bu keqa në.